Dhe unë kam një pyetje të fundit, dhe më pas edhe Artanin të ketë një pyetje të fundit, me që përmendëm, fakt gjithmonë bëhet ky dallimi midis BE-s edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju keni qenë përfaqësues padyshim i Bashkimit Evropian, por në Kosovë, po e përsëris edhe një herë, ka kritika të shumta për qasjen dhe qëndrimet që ka pasur Miroslav Lajçak dhe Joseph Borrell në raport me Kosovën, padyshim nga shkuara e tyre, nga backgroundi i tyre, nga shtetet nga ata vijnë. Pra në Kosovë nuk është se shihen me sy të mirë Lajçak dhe Borrell, madje janë kritikuar edhe nga shumë eurodeputet në Parlamentin Evropian, janë kritikuar shumë si Borrell si Lajçak. Mendoni që e kanë bërë punën si duhet këta dy personazhe dhe padyshim tashmë do duhet një dërguar tjetër nga Bashkimi Evropian sepse mandati Lajçak përfundon. First have to apologize. I misspelled Mr. Lajçak's name. Si fillim do të kërkoj ndjesë për mënyrën se si e përmenda zotin Lajçak, është thuat Lajçak, jo Lajçici, unë e thash gabim më shpar. Okej, atëherë. Jo, unë nuk mendoj se ai duhet kritikuar. Nuk mund t'ju jap një përgjigje të informuar nga që unë nuk jam së brendshmi në punimeve në Bruxelles, nuk e di cila është dosja që ndodhet në Bruxelles. Megjithatë, unë mendoj se të dy përfaqësuesit e lartë, edhe ambasadori Lajçak, sipas mendimit tim, janë të panëshëm, janë neutral dhe kanë vullnet për të ndihmuar të dyja palët për të ecur përpara.